Nisim më gjërësisht me informacionet e ditës dhe fillimisht ndalimin në zhvillimet politike që për orës 12:30 me zgjidhjen së sotme ka patur një takim të grupit parlamentar të Partisë Demokratike në selinë blu, se cilat janë detajet, diskutimet, debatet apo gjithçka është në këtë mbledhje, ai sjell në këtë moment e drejtë përsëdrejti nga selia e kësaj force politike kolegja ime Danjela Maloku. Danjela, të përshëndes, ndalimi pak në një përmbledhje të asaj se çfarë ka ndodhur ditën e sotme në këtë mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Mirina, të përshëndes, ka nisur në fakt si një mbledhje rutine kryesisë së grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të diskutuar lidhur me strategjinë e Partisë Demokratike që do të ndjek në parlament, por edhe detajimet e shëndrimit që do të mbajë Partia Demokratike në komisionet parlamentare. Por prezenca e Flamur Nokës, i cili deri më tani kishte refuzuar që të bëhej pjesë mbledhjeve të grupeve parlamentare, por edhe kryesisë së grupit parlamentar të Partisë Demokratike ku ai është pjesë, duket se ka devijuar debatin ditën e sotme nga strategjia opozitare që do të ndjek Partia Demokratike në parlament tek ajo që mund të konsiderohet çështja më e rëndësishme që po zhvillohet në selinë blu brenda gjatë këtyre ditëve. Pikërisht përjashtimi i zotit Berisha nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike nga ana e kryedemokratit Lulzim Basha, çka ka rreshtuar deputetët dhe kësaj force politike, një pjesë krah Berishës dhe një pjesë tjetër krahë demokratit Lulzim Basha. Ditën e sotme Flamur Noka ka mbajtur sërish të njëjtin shëndrim përballë kryedemokratit Basha, duke e konsideruar po ashtu një thikë pas shpine të ngulur ndaj Sali Berishës nga ana e zotit Basha, me përjashtimin e ish lideri demokrat nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ndërsa ka kërkuar që çështja kryesore që duhet të parashtrohet në mbledhjet e grupeve të Partisë Demokratike, në mbledhjet e rëndësishme të leadershipit blu, të jetë pikërisht të çështja zgjidhja e çështjes së zotit Berisha, pra të jepet një zgjidhje kësaj çështje sipas zotit Noka, ndërsa ka theksuar se çështjet e tjera, si ajo e strategjisë që Partia Demokratike dhe opozita do të ndjekin në parlament me kauzat e tyre, e po ashtu edhe me shëndrimet dhe propozimet që do të bëjnë në grupet parlamentare, të jenë çështjet të që të vinë pra pas kësaj çështje. Pra, sipas zotit Noka, debati tashmë në Partinë Demokratike duhet fokusuar pikërisht në këtë çështje, në çështjen e zotit Berisha. Ndërkohë, dhe cili ka qenë reagimi pas kësaj kërkese? Ashtu sikur se Teksova nisi si në mbledhje. Po, cili ka qenë reagimi që ka marr më pas si përgjigje zoti Noka? Cila ka qenë përgjigja që ka marr më pas zoti Noka pas kërkesës që ka bërë? Në fakt nuk dihet se cili ka qenë qëndrimi i kryedemokratit Lulzim Basha, por të paktën edhe brenda mbledhjeve të tjera të grupit, por edhe në mbledhje me organet e tjera drejtuese të Partisë Demokratike, zoti Basha u shprehur se nuk kishte rrugë tjetër dhe nuk kishte shteg tjetër, por ka deklaruar ai në mbledhje të ndryshme që është bërë, pra që ka bërë me kupolën drejtuese të Partisë Demokratike, zoti Berisha mbetet një njeri me kontributa të larta në Partinë Demokratike dhe ky vendim nuk zhbën kontributin e këtij të fundit, por deri në momentin kur do të ketë një përmbyllje të gjithë procesit që zoti Berisha ka nisur edhe me sekretarin amerikan të shtetit Anthony Blinken, zoti Basha do të shëndrojë vendimit për ta mbajtur atë larg grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ndërkohë, pas mbledhjes që siç e theksova më herët, nisi si një mbledhje rutinë në selinë blu ku po punohet prej ditësh në fakt për qëndrimet që kjo e fundit do të mbajë në parlament dhe komisionet parlamentare. Pas mbledhjes, e cila zgjati rreth 2:30, ka qenë deputeti Engeled Alibeja, i ai i cili ka patur një reagim të shkurtër duke u përgjigjur mikrofonit të gazetarëve, duke theksuar se Partia Demokratike do të luftojë Ramon, i cili është i vetmi armik i shqiptarëve, me të gjitha strategjitë dhe me të gjitha mënyrat. Por çfarë ka thënë zoti Alibeja? Unë në fakt ju ftoj që ta ndiqni në këtë sinkron. Ajo që kishim dhe për diskutuar është aksioni politik, piketat e aksionit politik kundër regjimit e Tiranës. Kjo është çfarë? Kjo është akt i Partisë Demokratike. Pra, ky është diskutimi i kryesisë, do të vazhdoj pastaj edhe me anëtarët e çdo komisioni. A do të bisedoni me Partinë Socialiste lidhur me vetimin?
Mos mbahet deri nga mbrapa, sepse do të keni përgjigje do ta merrni hap pas hap. Një gjë është e sigurt. Ai që është përballë, Edi Rama është armiku i shqiptarëve, është regjini. Me ato do luftojmë të gjithë, me strategji dhe me xhobi të tjetër. Edhe duhet diskutojmë. Një strategji për aksionin politik, por jo vetëm, edhe për mënyrën se si do të punohet me komisionet parlamentare, kanë nënvizuar ndër të tjera nën kryetari kësaj force politike, pra i Partisë Demokratike, në Kelej Dalibeaj, e kam kolegen Danjela Maloku, e cila na solli zhvillimet më të fundit dhe më të reja nga kjo seli. Danjela, të falenderoj për gjithçka raportova.